Edhe njëherë, rinisim punimet për rrugën Halil Ali Dema. Banorët e kësaj rruge, midis qytetit, ku prej kohësh mbeti në gjendje të mjerueshme, pas gropimeve që nesën dikur, kanë vuajtur nga gropat uji e balta. Sot Komuna Ferizajt, bashkë me operatorin ekonomik të përzgjedhur për këtë projekt, kanë filluar sërish punimet. Në teren, doli edhe kryetari Komunës Ferizajt, Agim Aliu, i cili tha se më në fund do të përfundojnë vuajtjet e këtyre banorve, të cilët i kanë adresuar shpesh ankesat e tyre në qeverinë komunale. Pra sot po fillojmë një projekt tepër të rëndësishëm për qytetarët e rrugës Halil Ali Demaj, ku kanë vuajtur gjatë, por sigurisht se nga sot po fillon në fundi i vuajtjeve të tyre dhe rregullimi i infrastrukturës e cila është tepër e domosdoshme për këtë lagje. Pra do të ketë punim të ushjellës, të kanalizimit atmosferik, të kanalizimit të fekal dhe së fundi edhe projekti i asfaltimit të kësaj rrugë e cila ka një kost prej afërsisht 200 mijë euro. Por kjo është vlera e projektit dhe më shumë se sa vlera monetare është vlera asaj se po i bëhet fundi përpjekjeve respektivisht vuajtjeve të gjata që kanë pasur këta banorë. Veç projektit për rrugën Halil Ali Demaj, kryetari Aliu potencoi se do të ketë së shpejti fillim të punimeve edhe për realizimin e projekteve të tjera. Ai ka ripërsëritur se vëmendje e veçantë do t'i kushtohet pjesës urbane të Ferizajt, e cila ka mbetur e patrajtuar drejt deri më tani. Edhe nuk është rastësisht pse ne jemi këtu sot pikërisht në një zonë urbane për të dëshmuar se qeverisja jon pikërisht është e përkushtuar që t'i kushtojë rëndësi zonave urbane sepse zonat urbane nuk kanë qenë të trajtuara drejt dhe konsiderojmë se ne duhet ta vëmë drejtsinë në vend. Pra ne në radhë të parë përmes projekteve tona që i kemi në kuadër të platformës edhe si projekte që janë duke u zhvilluar janë kryesisht projekte që ne do japim shtytje që të zgjidhen problemet që kanë të bëjnë me qytetin e Ferizajt dhe me në përgjithësi në zonat urbane. Për shkak të punimeve në rrugën Halil Ali Demaj, thuhet se do të ketë ndërprerje të shpeshta në komunikacion, për të cilat është kërkuar mirëkuptim nga ana qytetarëve, ndërsa gjatë ditës së diel është paralajmëruar se do të ketë ndërprerje të çarkullimit të veturave për gjatë rrugës Ahmet Kaçiku për shkak të kyçjeve të cilat duhet të bëhen në këtë pjesë.